Bandat shpallën organizata terroriste nga ana e qeverisë, ndërkohë vijon kaosi me të vrarë nga ana e civilëve, por edhe të plagosur. Duket se ka gjithashtu edhe rebelim në burgjet e Ekuadorit. Për kuptuar diçka më shumë në lidhje me të gjitha këto ngjarje, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me zonjën Lis Josefsen Herman, gazetare në Ekuador. Zonja Herman, përshëndes, mirëmbrëma, kënaqësi. Faleminderit për kohën. Thank you for inviting. Faleminderit për ftesën. Ditë të vështira për Ekuadorin. Para disa ditësh bandat mësyn në televizionin publik, aty ku në fakt morën peng për disa minuta punonësit e këtij televizioni dhe plagosën disa të tjerë. Revolta në burgje, banda duket se janë tashmë në të gjitha rrugët e Ekuadorit. Cila është tabloja që mund na përcjellësh në këto momente, duke qenë se prej disa ditësh gjendeni atje për të raportuar? In general, you could say that things are a bit more calm. Gjërat janë pak sa më të qeta. Dita më dramatike ishte e marta. There has been an attack at a nightclub in the city of Coca with two people. Kemi pasur edhe një sulm në qytetin Coca, ku dy persona kanë mbetur të vrarë gjatë natës. Kreu i shtetit ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme me një shtetërrethim që varion, që fillon nga ora 23 deri në 5 të mëngjesit. Naming 22 of those gangs, now he declared them as terrorist. Gjithashtu, ai shpalli bandat, grupe terroriste dhe i dha ushtrisë vullnetin politik për t'i luftuar ato. Po, çfarë po ndodh në këto momente, zonja Herman? Janë neutralizuar, le themi, krerët e bandave, u fol gjatë ditës se ato kanë kërkuar që të negociojnë me qeverin, ndërkohë që kjo e fundit duket se tashmë i ka shpallur organizata terroriste dhe është e vendosur për t'i sulmuar ato. Lajmet e fundit që kam dëgjuar është se kanë qenë rreth 300 persona të arrestuar, edhe pse është i paqartë, janë të paqarta shifrat për neutralizimin, shifrat e bandave të neutralizuara. Për momentin nuk ka të dhëna që liderët e bandave të jenë arrestuar. Unë jetoj në rrethinat e qytetit Quito dhe njerëzit janë shumë të shqetësuar për këtë situatë. Shumë prej tyre qëndrojnë në shtëpi. Dhe prej një jave, mësimi në shkolla dhe në universitet është pezulluar. Po ashtu edhe shumë punonjës shtetëror, por edhe privat, kanë punuar nga shtëpia, kanë punuar online. Rrugët janë të boshatisura dhe në to ka fare pak njerëz. Është diçka që nuk ka ndodhur kur më parë në Ekuador. Teksa flasim, kontaktova një mik që jeton në Guayaquil dhe më tha të njëjtën gjë, se nuk ka ndodhur kur, kjo nuk ka ndodhur kur në Ekuador dhe në Guayaquil dhe në Ekuador, me bandat që kanë mbushur rrugët të armatosura. Po. Pra është kthyer në një nga vendet më të dhunshme në botë, një dhunë që e ka trembur shumë popullsinë. Po çfarë e shkaktoi këtë konflikt? Çfarë e shkaktoi këtë kaos? Pse bandat, elementët tyre mësyn televizionin publik? Cili ishte mesazhi i tyre? Çfarë arritën që të bëjnë
me marrjen peng të disa punojësve, me pamjet sigurisht të frikshme që bën xhiron e rrjetit. Cili ishte qëllimi i tyre? Cili ishte mesazhi? Pse pikërisht ky konflikt tani midis bandave edhe qeverisë? I don't speak Albanian, so I don't know exactly what was said before I was on this show, but probably you talked about this gang leader who escaped from prison on Sunday. Ishte aratisja e një prej liderve të bandave nga qelia dhe presidenti që u zgjodh pas vrasjes së një tjetër kandidati. Pra dhuna në një farë mënyre ishte e pritshme. Presidenti i ri Daniel Noboa u zgjodh duke premtuar se do t'i jepte zgjidhje problemeve me krimin në vend. Se kjo do t'ishte një prioritet për të, dhe këtë të diel, Fito, lideri i botës së krimit, duhet të transferohej në një vend të sigurt, pasi bandat kontrollojnë edhe burgjet. Por ai u aratis dhe veprimi i tij tregon ka një lloj simbolike dhe tregon fuqinë e tij. Tregon se bandat mund të bëjnë gjithçka që duan. Dhe kjo valë dhune ka dorën e bandave që duan t'i tregojnë shtetit se kush komandon, se kush është në krye. Ky është mesazhi që bandat që merren me biznesin e kokainës, por edhe krime të tjera, duan t'i transmetojnë shtetit. Duan t'i tregojnë se ne jemi të më të fuqishëm se ju. Edhe qeveria ka zgjedhur të tregojë muskujt për t'u përgjigjur këtij rebelimi, këtij akti terrori nga bandat. Po, ju e thatë pak më parë, edhe qeveria ka vendosur që tregojë muskujt e konkretisht presidenti, por në kushtet kur kreu i një bande të madhe të rëndësishme është arratisur, ka mundur që të largohet pra nga burgu dhe trazirat janë një pak prezente në disa burgje sipas asaj që raportojnë mediat ndërkombëtare. A mund të themi se kush e ka, le të themi, Ekuadorin në kontroll, bandat apo shteti? Mendoj se fatkeqësisht për vite me radhë kanë qenë grupet kriminale që kanë kontrolluar vendin. Ndaj kjo nuk është një risi për ne. Ekuadori është kthyer në një vatër e rëndësishme për transportin e kokainës drejt Evropës dhe bandet janë të lidhura edhe me mafien shqiptare dhe në vitet e kaluar ka pasur shumë vrasje dhe bandat duan të tregojnë se pavarësisht se burgjet janë një vend ku ligjin e bën shteti, duan të tregojnë se janë ato që e kanë kontrollin në të gjitha burgjet e Ekuadorit dhe që vazhdojnë të menaxhojnë bizneset e tyre prej andej duke bërë çfarë të duan, duke përdorur edhe telefon sikur të ishte toka e tyre. Pra, aratisja
Arëtisja e bosit të krimit ishte diçka simbolike që tregon se kush e kontrollon këto vend. How things in general are in Ecuador also. So this is like a very structural problem. Pra ky është një problem i strukturuar, le të quajmë kështu, me autoritetet që mundohen të vendosin në kontroll situatën në burgje, duke angazhuar policinë dhe ushtrinë. Është një problem që ka prekur edhe shoqërinë ekuadoriane dhe që është bërë një problem shumë i vështirë për të zgjidhur dhe që do të kërkoj kohën e vetë. Qartë. Zonja Herman, doja do të pyesja, a mund të bëjmë një bilanc tashmë të këtyre ditëve, sa raportohet nga autoritetet për të vrarë edhe për të plagosur? Actually, I'm not sure of the last number. So yesterday I Nuk kemi siguri për shifrat e fundit. Deri dje ishin 11 plus 2 të tjerë që u verifikuan gjatë natës. But at least, at least 13. Pra janë të paktën 13 dhe janë shumë të tjerë që janë marrë peng. Other kind of violent dhe që mund të bien prej akteve të dhunës. Po, këta 13 janë pjesëtarë të bandave, forca policore, apo ka gjithashtu midis tyre edhe civil? At least these two last run from the nightclub, I have not heard anything else that they should be. Përveç të shtënave ku vran 2 persona në një klub nate, nuk kam pasur të dhëna të tjera. Një gjë për të cilën unë, por edhe shumë të tjerë jemi të shqetësuar, është se kthimi këtyre ngjarjeve në një luftë të brendshme të armatosur, siç e quajti presidenti, është e rrezikshme dhe nxit frikë, dhe kjo është një arsye pse shteti, pse presidenti i ka dhënë etiketën këtyre grupeve si grupe terroriste. Kemi një shkëputje? Po. So you can imagine some poor people from areas in Ecuador where there may be a lot of presence of these gangs. Që shumë qytetarë të varfër që janë jetojnë në periferitë, në zonat e varfra të vendit, mund të jenë të afërm, të lidhur me bandat. Dhe si mund të sigurohemi, si mund të bëjmë dallimin në këtë rast, nëse ishte një civil apo një antar një bande. Pra është një situatë kritike. UN send out a solidarity message to Ecuador. OKB-ja përcolli mesazhe duke i kujtuar qeverisë që të respektojë edhe të drejtat e njerëzit. Qartë. A shkërkuar ndërhyrja e ndërkombëtarëve në këtë pikë nga ana e autoriteteve të Ekuadorit, apo mund themi se qeveria, presidenti mund ta menaxhojë mirë këtë situatë? Dhe doja dy pyesja gjithashtu, ky aksion do të vijojë, cila është strategjia e autoriteteve atje? Do të jetë ai më i ashpër përballë krimit në ditët në vim? So at least the US
Të paktën Shtetet e Bashkuara janë deklaruar të gatshme për të ndihmuar Ekuadorin. Dhe ambasadori amerikan asistoi disa strategji të sigurisë të hartuara në takimet me ministrat të qeverisë ekuadoriane. Dhe nga ana tjetër është e qartë se qeveria ekuadoriane nuk mund ta menaxhojë vetme këtë situatë, nisur nga fakti që bandat ekuadoriane janë të lidhura, kanë vendosur lidhje të fuqishme me grupet kriminale ndërkombëtare, si për shembull me mafien shqiptare, por edhe me kartelet meksikane të drogës. Pra janë shumë të lidhura ndërkombëtarisht. Dhe droga shkon qoftë drejt Evropës, qoftë drejt Shteteve të Bashkuara. Dhe personalisht mendoj që më duket shumë e vështirë që Ekuadori, një vend relativisht i varfër, të mund të zgjidhë vetëm këtë problem. Që nga fillimi i fushatës elektorale të presidentit Noboa, a I tha se nuk do të ndiqte modelin e vendeve të tjera të Amerikës Latine, si El Salvadori, por do të dilte me një qasje tjetër. Por me zhvillimin e gjërave, ajo që nisi javën e kaluar dhe nisur nga fakti që ushtrisi janë dhënë kompetenca të reja, kjo është si hapi I parë përpara shpalljes së luftës në vend. Pra është një situatë shumë e vështirë. Making this a very military solution, or trying to, from the Ecuadorian government. Pra është propozuar një zgjidhje ushtarake për të zgjidhur problemin tonë të brendshëm. Po, zonja Herman, përpara se t'ju falenderoj, kisha edhe një pyetje, në fakt, një çështje profesionale. A ndjeheni e friksuar në këto momente dhe do të qëndroni në Ekuador derisa të qetësohet situata për të raportuar atje? So I've been living actually in Ecuador for 8 years. I'm very happy. Jetoj në Ekuador prej 8 vitesh dhe jam shumë e lumtur që jam këtu. Më pëlqen vendi dhe më pëlqejnë njerëzit. Unë jetoj jashtë kryeqytetit, Quito. Dhe aktualisht ndihem e sigurt, por si gazetare teksa punoj dhe raportoj, shikoj mirë lëvizjet e mia, mundohem të zgjedh orën e duhur kur të dal, dhe ndjej se por pavarësisht kësaj ndjej përgjegjësinë për të informuar botën mbi atë që po ndodh, ndaj nuk mendoj të largohem për momentin. Zonja Herman, të falenderoj shumë për kohën dhe uroj që t'jetë sa më e qetë rutina e punës suaj në Ekuador gjatë këtyre ditëve të trazuara. Edhe një herë faleminderit, uroj mbrëmje qetë. Thank you so much. Faleminderit juve.